Luca, më thoni, a ju ngacmoni ideja e një poli të rinë politikën shqiptare dhe a do të ishte shpresdhënës? Ashtu siç na e prezantuan një fizionomi që është natyrisht akoma amorfe, por ka një bazament tashmë që do të ishte ndoshta nga ngjizja e kësaj platforme. Unë do isha për një pol rreth një ideje ose rreth një qëllimi, siç është rasti konkret, domethënë propozimet për ndryshimin e sistemit zgjedhor, për sa kohë është konstatuar se sistemi zgjedhor është bërë pengesë për zhvillimet politike dhe si rrjedhim edhe për zhvillimin e shoqërisë në Shqipëri. Kështu që në kontekstin historik, pastaj çështja, historia e poleve politike ka qenë një histori e pas sukseshme. Në fakt, partitë e vogla janë përpjekur her pas here të paraqiten si polo ose të shkëmbejnë me të mëdhejt, duke zënë edhe ata një pozicion dukshëm të madh, domethënë në volum, por gjithsesi asnjëherë nuk ja ka dalë që të profilizohen ose të në një farë mënyrë të kristalizojnë një lëvizje të qartë politike, e cila do të përbënte rrezik për dy partitë të mëdha që qeverisin vendin duke u alternuar që nga 90-ta deri tani. Kështu që në rastin konkret, në qoftë se ky grup i partive të vogla ja del të ketë sukses, të bindë qoftë aktorët të cilët përfshihen në vendimarrje në lidhje me këtë proces, po qoftë edhe ata që ndërtojnë opinionin ose si thua shpërbejnë atë pjesën e cila e suporton procesin, është një moment i mirë për ta për të shikuar me tej, për të shikuar me tutje. Natyrisht ju duke u kthyer formulave të vjetra dhe disa formulave të cilat nuk prodhojnë kushtet disa çfarë në politik, por duke përqafuar ide të reja, ndoshta edhe me njerëz të rinj, edhe me prurje të reja në ide. Për sa i përket të gjitha këto ndryshimet që po kërkohen, natyrisht janë shumë të domosdoshme. Megjithatë, unë i qëndroj gjithmonë asaj që fryma arrin të përballoj çdo lloj barriere ose të çaj çdo lloj barriere që është përpara, qoftë edhe barrierat që prodhohen prej sistemeve zgjedhore. Qoftë edhe barrierat që prodhohen prej të mëdhejve dhe atyre që kanë qeverisur në politikë dhe në pushtet për shumë vite. Pra besoni se do ta tejkalonin vështirësinë edhe ngërçet nëse do të ishte çështje fryme? Po të ishte çështje fryme, të gjitha këto propozimet që këta bëjnë do ishin në rend të dytë. Jo se nuk janë të rëndësishme, do ishin në rend të dytë. Natyrisht janë çështje për të korrektuar, për të korrigjuar, për të amenduar edhe përmirësuar. Fryma do të shërbente edhe për këtë polin që është një ide. Fryma do të shërbente. Unë nuk e shoh të parti të vogla, këto të pesta, apo edhe një pjesë tjetër që nuk janë bashkuar ende në propozim ose s'kan propozimet e tyre, të kenë potencial për të prodhuar një lëvizje të madhe politike. Megjithatë, kjo nuk duhet konsideruar si një pamundësi, gjithmonë është e mundur, së paku këto parti të vogla mund të shtrojnë rrugën për të prodhuar një frymë të re dhe një ide të re.